Përshëndetje të nderuar shikues. Sonte arkivi do t'i kushtohet Musa Piperkut, kompozitori hiteve të mëdha muzikore. Ai u lind në vitin 1945 në qytetin e Dibrës së Madhe. Atje kreu shkollimin fillor, ndërsa të mesme në Prizren dhe Akademin Muzikore në Beograd. Pas mbarimit të fakultetit, kthehet që të kontriboj në qytetin e lindjes. Musa Piperku dha një kontribut të madh në shoqërin kulturore artistike Liman Kaba të Dibrës. Me këtë shoqëri komponoj mjaft hite, si që janë Bukuri në Shqipëri, Trim ose Skënderbe, se Shqipëria nuk do tjetër e të tjerë. Ai punoj në Radio Shkup e më vonë edhe në Radio Prishtin. Musa Piperku mori pjesë dhe fitoj shumë çmime në akordet e Kosovës, si dhe në festivalet të tjera. Ai krijoi me 10 këngë për moshën rinore, disa nga të cilat i kënduan artistë të njohur si Nexhmi e Pagarusha, Sabri Fejzullau, Liliana Çavolli, Shpresa Gashi, Bashkim Paçuku, Valentina Saracini e të tjerë. Sonte do ta shfaqim një emision të vitit 1988 të TVP-s të gazetarës Fakete Kadiu. Në këtë emision, pos Musa Piperkut, ishin pjesë edhe këngëtarët Shpresa Gashi, Sabri Fejzullau, Bashkim Paçuku, Valentina Saracini dhe Edmond Islami, të cilët këndojnë disa nga këngët hitet të tij. Musa Piperku ka vdekur më 14 qershor të vitit 2015, ndërkohë që muzika e tij dëgjohet me ëndje edhe sot. E ndjekim këtë material të para 40 vjetëve. Të pëlqen kënga Kaltrina? Po. Kush është Musa Piperku? Musa Piperku është kompozitor. Unë e dini se kujt është kënga Dashma e Malçorit? Dashma e Malçorit është kënga e popullit. Nuk ka afirmim më të madh për kompozitorin se sa kur këngën e tij e përvetson populli. E këndon dhe e rikëndon, e përcjell për gjenerata duke inkuadruar në thesarin e vet të begatshëm dhe duke ngritur më tej si vlerë të një mendi. Dikur, kompozitorët që krijonin vepra dhe këngë të tjera, të cilat jetojnë edhe sot e kësaj dite, beteshin anonim. E sot një pjesë e tyre njihen me emër e mbiemër, jetojnë me ne dhe pasurojnë jetën tonë, por përhapen dhe ecin më tutje vetëm ata që krijojnë vlera të një menta, ata që janë më të afërt dhe më original, ata që krijojnë në frymën e trashëgimisë shekullore dhe pasurisë muzikore kombëtare. Duke u përpjekur të rrumbullaksojmë portretin e Musa Piperkut, si një nga personalitetet mjaft të rëndësishme të zhvillimit të krimtarisë muzikore, jemi të bindur se nuk do të mund të shterim të gjitha ato që ky kompozitor i vyeshëm dhe i palodhshëm ka lënë në trashëgim dhe është duke krijuar gjithnjë në zhanrin e muzikës popullore për fëmijë dhe asaj argëtuese. Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Gjatë minutave vijuese, do të përpiqemi t'ju prezentojmë krimtarin e Musa Piperkut. Musa, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma solistve të cilet me ndihmen e tyne, do t'na ndihmojmë që pashqyra e krimtarisë tuaj do t'jetë sa më komplete. Musa, është bërë një zakon kur bisedohet me kompozitorë në fillim të pyetën se si kanë filluar, kur kanë filluar të kompozojnë dhe çka i ka inspiruar, apo çka i inspiron, kur keni filluar ju të kompozojnë? Po, fillimi im ka qenë gjatë kohës studimeve. Atëherë i kam kompozuar kompozimet e para për fëmi, të cilat i kam dërguar kështu në fletushkat për fëmi, si që janë Fatosi, Gëzimi, Rilindja për fëmi, Pionieri, kurse më vonë kam marrë pjesë në festivalin e akordeve të Kosovës. Vetë keni thënë se të punosh me fëmijë është kënaqësi e vërtet.
Mirë po, kërkone një angazhim pak e të madhën nga se fëmijë të lindin, të talentuar, mirë po, ai talent të duhet zhvilluar, orientuar. Është më vështirë të kompozojnë këngë për fëmijë se nga lëmet tjera të muzikës, sa kohë kërkojnë, puna me të është vështirë. Është shumë e vërtetë se është kënaqësi e madhe që të krijohen kompozime për fëmijë. Unë flas për vete. Unë ndjej një kënaqësi shumë të madhe për shkak se e di se fëmijët nëpërmjet këngës edukohen, ata i këndojnë atë dheut, i këndojnë librit, i këndojnë prindërve, i këndojnë shkollës. Kështu që kënga për ta është gëzim, kënga i arrit edhe kënga i edukon. Në festivalin e akordeve 1985 keni marrë pjesë me këngën Kaltrina, ta them është bërë hiti vërtet në mesin e fëmijëve. Elus Regjin, që të na mundsoj ta përcjellim atë këngë edhe njëherë. Pas në akordet e Kosovës, keni marrë pjesë me këngë për fëmijë në festivale tjera në vend, në Krahinë, mendoj, dhe jashtë Krahinës. Kam marrë pjesë në, si që thash edhe pak më parë, i regullt jam njerë në festivalin e akordeve të Kosovës prej vitit 1965. Pastaj i regullt, po ashtu jam edhe në festivalin për fëmijë, pasi jemi duke folur për zhanrin e muzikës për fëmi në festivalin e Gjakovës. Po ashtu, kam marrë pjesë edhe në festivalin, disa jërë festivalin e Shkupit, Zlatno Slavejqe, e kështu me ratë. Kur është fjallat e shpërblimit
A keni marrë ndonjë shpërblim edhe në festivalin jashtë krahinës? Mendoni për këngë për fëmijë. Për këngë për fëmijë. Jashtë krahinës shpërblimet më shumë I kam në krahinë. Sidomos në akordet e Kosovës edhe në festivalin e Gjakovës. Ta dëgjojmë atëherë këngën e shpërblyer nga festivali I fundit I Gjakovës, Edi Kur Hasani dhe kënga Nën Tereza. Në fillim të emisionit kemi cekur se për posë këngëve për fëmijë, ju keni kompozuar edhe mjaft këngë nga melosi popullor. Ato këngë jonë pritur mjaft mirë nga opinioni jonë. Në intereson se ku e merë një temen kryesore për ta kompozuar një këngë. Pa, dini si temen ose inspirimin kryesorë, Ata e marri prej tekseve të bukura të shkrimtarve tanë. Pasi fjallën e kemi tek muzika popullore, mund të them këte. Gjërësa për kompozimin e muzikës për fëmi, punën e kemi pak më të lehtë në autorat e muzikës, përshka këse kemi mjaft literatur të pasur në Kosovë, edhe të botuar mjaft nga shkrimtarët kosovarë në gjuhën Shqipe për fëmi, kurse sa I përket teksteve të muzikës populore dhe asaj zbavice, aty e kemi mjaft vështirë. Mirë po mundohemi paka shumë që të kontaktojmë edhe bashkëpunojmë me shkrimtarët këtu që I kemi tanë. Po. Në opusin tuaj ka mjaft këngë që kërkojnë një diapazon më të gjerë të zërit. Në tregoni, kur I kompozoni këngë të këtila, a e dini veç solistin cili do të këndoj atë këngë, apo më vonë atë e caktoni në bas të afinitetit të ti? A, konkretisht, a kompozoni për këngëtarin e caktuar? Po, rëndon, mendoj, mendimi im është, do shta edhe nga praksa, ndoshta edhe I kolegëve të mi, se
kompozimi bëhet për diapazonin e këngëtarit. Për shembull, ndryshe kisha me kompozuar këngën për Sabri Fejzullahun, ndryshe për Valentinën, ndryshe për Shpresën apo për Bashkimin. Këtu e kemi një këngë, këtu është edhe Bashkimi. Bashkimi me siguri nuk do të përtoj, ta këndoj këngën Barin të Korabit. Me gjithë dëshirë do të këndoj këngën Barin të Korabit, por më parë kësha dashtë të them se kjo është kënga e parë me të cilën kam startuar në akordet e Kosovës, 1975. Dhe edhe për para saj kam kënduar këngë të profesor Musajt, kështu e them se e kam pasur edhe profesor. Dhe lirish mund të them që njëri, mos them edhe fajtori kryesor është Musa Piperku, ndoshta që edhe mirem me këndim. Në tregoni çfarë ndihme ka qenë për pos orientimit të mirën e me këndim edhe kënga e kompozuar nga Musa Piperku? Po ja, thua është kështu në nga jeta time interpretative kam një fond mjaft të madh kështu të kënduar nga zhanri muzikës popullore, edhe ajo argëtuese. Lirish mund të them gjithkundi ku kam qenë në botë në aspektin e muzikës serioze kam hasur në kolegë të cilët kanë qenë edhe virtuos të këngës të tyre popullore. Pra kjo është një sintezë e pandashme edhe është një preventiv për të hecë më parë. Duhet njohur mirë këngën tënde popullore dhe për këtë lirish mund të them një vend të posaçëm ka kontributi i të gjithë kompozitorëve, por kryesisht i Musa Piperkut. Ta dëgjojmë tani këngën Barinjet e Korabit. Barin te korabit
bashkim ju faleminderit. Propozoj ta dëgjojm edhe një këngë, ta bëjmë edhe një pauzë muzikore. Kësaj radhe ta dëgjojm një këngë e cila po ashtu e ka temën nga Melosi ynë Borimor, Sazet e Ohrit, në tekst të Agim Vincës. Interpretim Valentina Saracini. Peace.
sikur se shumë kompozitor tan, edhe ju shumë këngë keni kushtuar luftës nacionale çlirimtare, heronjëve të popullit. Ne po e veçojmë këngën për Zef Lushmarkun. Ne intereson kush e shkroi tekstin për këtë këngë dhe si qëndron në përgjithësi bashkëpunimi juaj me poet. Vargjet për këtë këngë mi dhuroi Driton Miftari, edhe së bashku morëm pjesë në festivalin Akordet 86. Kur e kompononi një këngë, e keni më herë tekstin të gatshëm dhe në bazë të tekstit orientoheni apo pas kompozimit të këngës ju e gjeni tekstin adekuat në bashkëpunim me poetin, ai ja përshtat fjalën muzikës apo si shkon kjo punë? Mua më mirë gjithmonë në vjen kur e kam tekstin para. Pasi mendoj që teksti duhet ta frymëzoj kompozitorin, edhe mendoj që në tekstin e mirë aty e kemi gjysmën e kompozimit të kryrëve. Me thënë, atë jenë një kontinuitet, njëra pa tjetërën, njëra pa tjetërën, vështirën që shkon. Mendoj pra që teksti duhet ta frymëzoj kompozitorin, se kjo mënyra tjetër me cilën shpesherë shërben kompozitorët, njëherë me u kompozu muzika, pastaj teksti, mua më duket ajo si me i marrë një palë robe të reja, edhe pastaj me qep harna, disi me i harnu. Kjo mënyra e parë më duket, tekstin me e pas para është mënyra ma mirë. Riza Bytyqi ka qenë njëftuar në emision, por për shka që objektive nuk ka rritur me ko. Keni kompozuar mjeft këngë, keni marur pjesë në korte. Në tregoni diqë për shpërblimit tuaja, keni mjaft okarina, e dini për afërsisht sa? Po, e di, i kam 6 okarina të arta, 2 plaketa të arta të kompozitorve të Jugoslavis, i kam 2 lira të argjenta nga festivali i Gjakovës, pastaj edhe shumë shpërblime të para të jurive, të dyta, të treta të jurive profesionale nga këto festivale. Po, me këngë popullore, a keni marrë pjesë në ndonjë festival tjetër jashtë Kosovës? Po, kam marrë pjesë në Kosovë me këngë popullore përveç në festivalin e Akordeve dhe të festivalin e Gjakovës. Jashtë Kosovës, kam marrë pjesë në festivalin e Sarajevës, në festivalin e Ilijës. Pasi me kompozimin e gjuhën shqipe, më duket vetëm në këto festivale mundemi me marrë pjesë, dhe me thanë kam marrë pjesë edhe atje. Me gjithse, muzika nuk duhet të njohë. Po, pra, sigurisht, muzika kufirin, nuk duhet të njohë. As kufi, as, sigurisht. Edhe atje ka marrë pjesë në festivalin e Ilijës me disa herë resht edhe... Si jeni pritur mirë? Mjaft mirë jemi pritur. Edhe interpretat, edhe kompozimet. Sa më kujtohet me këngen O Bilbil Flatrat Plot me Ves, keni marrur pjesë në Ilijën në vitin... Ndihmoni pak asë... Nuk më kujtohet saksisht të viti, më duket silet aty, ndoshta edhe shpresa mund të më ndihmoj viti 80, 80 apo 81, aty, qëto vite kemi marrë pjesë me shpresën së bashku. Nuk luna që roli viti, por me siguri rol të madhë do të luaj interpretimi i shpresës, shpresa do të në këndosh këtë gangë. Thank you.
Shpresa ju falemnderit. Ta ndrojmë pak zhanrin e muzikës, të kalojmë pak te muzika argëtuese. Mirë po para se të kalojmë në atë zhanr, na tregoni se në të cilin ju më me dëshirë, më me andje kompononi. Po unë i dua të tri zhanret, edhe të tri zhanret me të cilat mirem edhe të gjitha i punoj me një përkushtim të njëjtë. Më me dëshirë i punoj këngët për fëmijë drejt me ju thanë, por se kjo s'do të thotë që nuk i dua zhanre muzikës popullore. Me siguri edhe nga momenti dhe inspirimi i caktuar. Ashtë. Për pos për heronjë të popullit dhe për luftën nacional qlirimtare, mjeftë këngë edhe i keni kushtuar Prishtinës. Tini parafërsisht sa këngë? Po e vërtet është se Prishtinës i kam kushtuar mjeftë këngë. Pasi Prishtina për një kohë të shkurtur, për një kasabaje të vogël, me plot kaldërma, sot është shëndruar në kryeqendër impozante, moderne, me mira e mira studente të zënës, me rrugë sheshe të gjëra të bukura, si edhe me shkolla lagje e banesa të reja shumë kaqe. Prandaj, rita sa e hofshme, më ka obliguar që këti qytetit ja kushtoj disa krijime të vogla ashtu modeste. Kisha për t'i përmendur vallën e kodrës së diellit, pastaj Prishtinës heroike, këngë popullore në frymën e melosit popullor, dhe dy melodi zbavice, Pranverë në Prishtinë dhe Të falja nga Prishtina. Cilën propozoni ta dëgjojmë tani? Po propozoj tani ta dëgjojmë kompozimin Të falja nga Prishtina, të cilën me mjaft mjeshtri e ka interpretuar Sabriu. Po unë propozoj ta dëgjojmë kompozimin Pranverë në Prishtinë dhe Sabri Fejzullahun, i cili e ka interpretuar shumë mirë këtë kompozim. Në cilin festival është prezentu? Në festivalin Akordet e Kosovës 81. E shpërblyer ka qenë kënga? Në atë vit nuk ka pas shpërblime. Po mirë, po ka pas mjaft sukses në... Mirë, po ka pas kompozimi mjaft sukses. Po, gjitha këngët që i kam kënduar unë të Musa Piperku kanë qenë shpërblyera. Për arsye se jo që kemi fituar shpërblime, okarina e këto mos t'i përmendim, po na i ka shpërblyer publiku i nderuar. Dëgjueshmëria është një shpërblim i vërtetë. Të dëgjuara janë edhe sot e kësaj dite. Unë, si Sabri, Musa Piperkut, i falemderojmë nga zemra për gjitha këngët që mi dhëroi, jo mu, po popullit tonë, masës. Të gjithve ne. Gjithve se kënga e Musa Piperkut, edhe pse është këngë argëtuese, ajo në vërtetë s'është argëtuese. Është këngë burimore, është këngë popullore, është e kësaj threve. Musaj edhe ku shkruan për fëmijë, edhe nëse shkruan oper, që me siguri do t'i reket edhe kësaj pune, se Musa Piperku është një për mua, e Musaj e mban gjithmonë burimoren, autoktonën. Pra të edhe masa e donë Musajnë, ja do punën, ja qmo punën, edhe këngët e tina me dëshiri, janë gjithmonë të dëgjuar. Faleminderit Musaj. Nine, nine, nine.
qikur binte në Prishtin, unë e ti, si dy këngëtar, pëshparitim për dashrin. Unë të doja, ti më doj, lugu gjelbër të gërmisë, unë biqia në bënin roje, Elisat gjelëbronin prej lakmis. Saroj ndon krosi e parë, kur pranverë ishte në Prishtina. Unë e ti si dy këngëtarë, thuni bargje për ardhë marina. Saroj ndon krosi e parë, kur pranverë ishte në Unë e ti si dy këngëtarë, thuni vargje për armërinë në Prishtinë, në Prishtinë. I falenderojmë Sabriut për këtë interpretim të bukur dhe juve për këtë këngë të bukur. Propozoj të bëjmë edhe një pauzë muzikore, të dëgjojmë Valentina Saracini dhe këngën këngë për poetin Partizan. Në trastën e lasht Varje kishe për zirë bashkë Lufta që ndezur Pushka në dor Ishte më e bukur me ta por Sepse ti e dije Maksimën me vjetër Poet mund të mos jesh Por qytetar pa tjetër Estetët këndonin Këngë për ramshimin Kurse muza jote lëshon Shtrimin, si shmuzë parnasi e butë e qenë Ishte e ashpër, ishte e sërdë Të ashpëra i kishe këngët dhe vargjet Ashtu ti donin lufta dhe halet Sake këndonin një shokë në mal Dhe në qytet si ilegal Këndonin me zjarë dhe në burk të zi Zemra në letër, trupi në qeli Në muret e zeza pistë qeli Skalit e inicialet të liris Dekje fashizmi, liri e popli Vejtën në këngën ilegale Në trastën e lasht Varje pishek për zjerë bashkë Lufta që ndezur Pushka në dor Ishte me bukur me ta por Sepse ti e dije Maksimën në vjetër Poet mund të mos jesh Por qytetar pa tjetër Estetët këndonin Këngë për amshimin Kurse muza jote lëshon Parnasi e butë e qenë Ishte e ashpër, ishte e sërë Dë ashpëra i kishe këngët dhe varë
Valentina, ju faleminderit. Musa, autorin e muzikës e dim, po ashtu edhe interpretin, por këtë tekst të bukur kush e shkroi? Këtë tekst të bukur e ka shkruar Agim Vinca. Një poet me të cilin si po duket të mjaft po bashkëpunoni. Në kohët e fundit bashkëpunojmë mjaft mirë. Në tregoni Musa, edhe pse kompozitorët kure kompozojnë një këngë, nuk mendojnë për anën komerciale të saj. Si pas mendimi tuaj, cilat jonë komponentet kryesore që një këngë të bëhet hit? Të jetë dëgjuar shumë e pranuar nga opinioni. Po, hit bëhet melodia në të cilën si një organ janë mishruar teksti, muzika, orkestrimi dhe interpretimi. Mirë po mjaftë me rëndësi është edhe bashkëpunimi ndërmjet poetit, kompozitorit, aranjerit edhe interpretit. Ma para kemi pas, tash bisedoj për do kohra të mira, kur kemi pas më shumë bashkëpunim, më shumë takoshim, bisedonim, e di për shembul kur linte ndoj kompozimi ri, gëzimin tim gjithmonë ndanja me këngëtarin, autorin e tekstit, ashtu mblidheshim pas darke, e ndëgjojshim kompozimin, interpretonim, ku vendonim për tekstin. Oh, vrejti njëri tjetëri ti e pështë pra, të siguri? Po, kurse tasht, se vjen dita ditës si duket pak jemi larguar njëri për tjetrit, do shta jeta, e kërkon asisoj pasi pak vështirë dinamika e jetës, po. Vështirë me gjithë këngëtarin, vështirë me gjithë autorin e tekstit, të gjithë nga rendin pas honorarëve, pasi jeta u adikton atë. E të gjitha këto lënë një rol shumë të madh që melodia të bëhet hit. Dhe suksesshme, por një komponent është kryesore aty në vetë kompozimin, në vetë këngën e kompozuar, të cilën duhet ta ketë një këngë që populli ta pranoj sa me andje, sa me dëshirë. Cilë është ajo, mos është rastësisht nota e melosit të? Ajo është mjaftë rëndësishme, nota e melosit tonë. Mirë po duhet gjithmonë me qenë shumë kritik në atë përdorimin e melosit tonë, mos me banalizu, po, përse me përdor në një mënyrë, me kultivu edhe me ngritë sa më lartë ka muzika artistike. Ajo është një. E dyta, gjithmonë duhet të mendoj për vete flasë, kur i zgjedh tekstet, gjej tekste ku lanë pak vragë, nuk janë tekste cilat dëgjojnë tash për tash, ndikojnë në disponimin edhe haron shpejt. Harohen shpejt. Gjithmonë mundohen që tekstet e mija të jenë asisoj, tekstet të kompozimeve të mija, mendoj, por se të autorëve, të shkrimtarve, që të jenë tekstet cilja të arnojnë pak më gjatë. Më vështirë më bajnë në mend, por që të jetojnë kur i mësojmë, jetojnë më gjatë. Edhe besoj. Një shembël të këtillë kemi këngën Kënga e të Marrë Udhë. Edmond, je i gatshëm për ta kënduar edhe një herë këtë këngë? Aha,
prapë do të jesh. Aha, aha, se bashku kënga më mirë jetë, pra ndaj kënga letë marë u, letë antjekim bashkë me një zë, ti një varge unë një refren, ti këndoj më dashuri sëre, pra ndaj kënga letë marë u, letë antjekim bashkë me një zë, varge unë një refren, ti këndoj më dashuri sëre. Aha, aha, e ilja prapë do të je. Aha, aha, se bashku kënga më mirë je. Aha, aha, prapë do të je. Aha, aha, se bashku kënga më mirë je. Kënga e jo. Thonë se është mëkat që kompozitori të pyetet se cilën këngë e donë më së shumti. A e keni ju ndonjë këngë që ju lidh për te, ndonjë emocion pakës më i madh apo ndonjë kujtim? Po drejt me ju than, unë sot këto këngë që i dëgjova këtu, shumë vështirë me e dalu. Mirë po prap, pasi më pyetët, kisha me veçuar një këngë, kompozimin për fëmijë, nën Terezës. Ja kam kushtuar kësaj nënë shqiptare të mirë, e cila ka aq fuqi, ka aq energji dhe dashuri për të gjithë fëmijët e botës. Të cilën e njef e tërbota. E tërbota. Këtë këngë kisha me veçuar. Kjo është, do me thonë, kënga ma e dashur për ju? Kjo është një porosi që në botë të ketë sa më shumë dashuri. Por këngën buskuqe, si burbuqe, kujtë ja keni kushtuar? Nëse nuk është sekret. Tash nuk më kujtohet, mirë po propozoj që bashkimit na të regonë në përmjet këngës. Ndoshta buskuqja do të njefe vete, në bashkim urdhërë. Me sigurit. Si burbuqe, herë lullesh kundër mon, pikë
kveze njallje shprej se kur plotën je dashuron. Shikues të nderuar, si po duket buz kuq jam beti sekret i bashkimit dhe i Musas, por le të jetë kjo këngë për të gjitha ato vajza që i kanë buz të kuqe. Shpresojmë se për ju që në minutat të cilat i kaluam me Musa Piperkun dhe këngët e tija të këndshme, sigur se ishin për ekipin realizues. Musa, ju falemnderit në pjesëmarrje në emision. Ju lutem, vetëm para se të përfundojmë, kam një obligim moral, t'i falendroj poetët edhe interpretët që të mos kishin qenë këto, me siguri që nuk do t'ishin edhe kompozimet e mija, të gjithë i falendrojnë nga zemra. Besi me shpresë se dhe ju do t'na gëzoni edhe më tutje me këngë të bukura. Shpresoj. Ju falemnderit të gjithve në pjesëmarrje, ndërkaq juve shikues të nderuar, ju përshëndesim me një këngë të bukur, të falen nga Prishtina, Sabri Fejzullahu. Shende ver në zemra tona
Yje të reja, lartë dhe, shëndever në zemra tona. Eja në pranver, toke to si gjithër. Zemra, zemra, si për her, si për her, besa bes, besa bes si gjithër. Eja në pranver, toke to si gjithër. Zemra, zemra, si për her, si për her, besa bes, besa bes si gjithër. Besa bes si gjithër. Këtu dhe jeta nëziton ka dituria, e djeli sotit me lakmi, verë në poshure e verë në ne, anë në mbanë, ushton një hona. Me këto këngë të bukurat të krijuara nga kompozitori njohur Musa Piperku, e mbyllim emisionin për sonte. Arkivin mund të gjeni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube dhe në faqet tona në Facebook dhe Instagram Arkivi RTK. Faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim në javën tjetër.